Detale. Kam jesh një dashuri e madhe, në fakt knajsi shumë që ju gjej, po edhe bashkohemi në RTS, sepse është familja që na ka ritur gjithmonë. Edhe e kam provuar të ndjesin këto ditë edhe në regjistrimet e emisionit, në takimin që nga sanitari deri tek dretuesit më të lartë që ka një dashuri që gjithë gjë konceptohet si familje. Edhe pastaj dëshira për të ardhur në RTS, ftesa për të ardhur në RTS ishte endersjet. Më lejo duken shumë klishe për ata që po na ndjekin tani se këto janë vetëm tonat, jo, por besoj që Minjoja është gjëja më e çmuar që na diferencon edhe pastaj nga profesionet e tjera, po dashamirësia për të qenë RTS ishte e zakonshme, kështu që falënderime me shumë zëmër që nga drejtuesit e të gjithë njerëzit që janë marrë me mëprit në fundjavë. Do të jetë një program i cili do t'i zhveshë njerëzit në të gjitha format e mundshme. Bëu gati ti të lësh to fundjava që i pas ke qef, ashtu dhe se njerëzit aty vinë edhe për të për të kërcyer. Në fakt për mua më ka ardhur gjithmonë qejf në programet e mia dhe ne kemi pasur vibe gjithmonë. Kur mora vesh që ti do të vije në Radio Televizionin Publik Shqiptar, madje me thënë të drejtën më erdhi zakonisht shumë mirë sepse mendoj që ka nevojë për figura të cilat në një farë mënyrë apo në një tjetër janë bërë shumë trendy, kanë krijuar një lloj vibe interesant me emisionet e tyre dhe emisioni vjet i fundit që ke patur në ABC mos gabohem. Ka qenë vërtet një emision shumë i këndshëm. Dhe kur mora vesh këto, thash, ok, përveç se mirë, u shtua edhe konkurenca. Hajde tani të bëhemi të gjithë që të japim një imazh të mirë dhe kjo gjë më e mirë e mundshme që i vë njerëzit të punojnë. Dhe ajo që ti ke të veçantë është dhënia fal o Suada se tani ta kemi. Suada nisi një fjalë la Santana ndëri vetëm për ankesën e energjisë. Po kemi po dëgjojmë me vëmendje. Ka një gjë shumë mirë në fakt se siç po bisedonim dje, njohjet në showbiz, showbiz i ke të shumta dhe ke shumë nga miqtë tu të cilët janë pjesë e showbizit dhe që mendoj që është edhe një tjetër kartë fituese për të sjellë atë lloj arkëtimi që i mungon në ekranin publik, po themi. Në tërsi fundjavat në Shqipëri janë të vakta në kuptimin edhe të dinamikës, edhe për këtë arsye fasha e orarit 18:30 do të përfundojmë në orën 19:50-55 në varësi edhe të programacionit në RTS. Miqtë artistë janë patjetër rrugtim edhe në promon që u lançua ditën e parë pati artist superstar nga Kosova, nga Tirana, ndërkombëtar që e shpërndan edhe patjetër që kjo na shërbeu. Ata do të jenë, do të vinë në RTS, do të vinë në këtë program, por mënyra se si ata gjejnë veten pastaj kjo është një element surprizë sepse edhe në tokun e bisedës nuk do të mungojnë diskutimet e përjashtme të shumë të diel. Do të marrim esencën më të diskutuar të javës, po pastaj ka një moment që na rezultoi në dy puntata të regjistruara që ishin Erman gjej vend e futu e nuk vi më sepse vjen në të kundërtën e qendrimeve të tyre. Pra nëse mësuar që në këtë bisedë do të prodhosh ai me portalesh domethënë sa duash. E ke kushtuar qëllimin vetë? Jo, nuk është fare qëllim për portalet, por duke qenë se ne jemi të sinqert, programet tok në Shqipëri, në mediumet shqiptare janë gjithë dhe në mbrëmje, po thuaj se po njësoj. Personajet në këtë vënd të vogël janë po njësoj. Dhe do dojnë të paktën, bravo, do dojnë që të paktën në fundjavë me shumë dashamirësi këta personajet të dalin pak me dëshirë dhe pa dëshirë në vullnetin e një lojë që do të jetë pro dhe kundër, është e gjitha rastësore, me një countdown 1 minutë ata mbrojnë qendrimet e tyre. Në të dyja takimet që janë të shënuar të dielën në ekran, disa prej miqve nuk donin fare të mbrojnë ato qendrime, po i mbrojnë në Santana tani në vjen keq. Më vjen keq tani të vinë edhe ti po e ka me mua, jemi që në 2006 dhe imagjino sa vogël kanë qenë. Sa i vogël ke qenë atëherë të pa. Sa i vogël kanë qenë? 14 vjeç, 13 vjeç. Jo që ta din njerëzit që ka qenë në TVA Ermali, se kujtoni se ishte kështu. Shko tani, shumë programe, një kap me dalë, kart atak. Dita e 7, kështë marrë për programet e fundjavës, apo jo do mësë dëshmërisht? Në fakt, nuk doja më të bëja programet e përditshme. Okay. Në fund të dhjetorit, biseda ka qenë që në sezonin veror, në fakt me drejtuesit e TVSH-s, ishte, ju lutem, nuk dua më programet e përditshme. U bën 5 vite që unë bëja programet e përditshme. Ja. Edhe kuptova në një moment që s'kisha më zero life, nuk kisha më hapësirë për Ermalin. Pra, ti në 12 natës mund të merr një mesazh nga Santana, më vjen keq, po kam djalin, kam vajzën sëmurë, domethënë ne që bëjmë programet përditshme, ju e dini, është një zakonshëm, kështu që dhe mendova pas 5 viteve është momenti që të bëj diçka ndryshe dhe erdhëm në dy takime fundjavë. Super. Dhe besoj që është komoditet edhe për personazhet, edhe për stafin, edhe për timin, kjo komoditeti për të bërë gjëra më të bukura. Titulli ishte i goditur, pra emri i programit është
është një zgjidhje jote, ti vjen si autor, si moderator, pra më tregu pak më shumë se dua të di. Si autor dhe moderator i programit, por donin të dini pak nga këto klishet që janë identifikuar tashmë vetëm me emra, sepse nuk duaj që suksesi të jetë vetëm mirë e malit. Patjetër që un kam burin tim dhe kontributin tim, por thash le të gjejmë diçka që kalon përtej emërtimit Ermali, me Ermalin apo me Fedorën apo me Santanën. Dhe më pritet fundjavë ka qenë një bazë për të dhënë njerëzve që e marrin fundjavën, kështu që zyrtarisht na prisni edhe do t'ju gjejmë në fundjavë të shtunë. Bukur, ka shumë të bëjë. Me butën. Ka pëlqeu buta? Ua, figurë fare. Do jetë ai, është element apo jo? Buta flet. Do të ketë momente në sezon deri në fund të korrikut që do ta kemi në program, po a do të jetë i pari, i dytë apo i pesti? Buta edhe në promo ka qenë paqef, ka qenë i ftohur me antibiotik, por shkërqeu. Elementi butës u bë shumë viral edhe në mediat sociale, por ishte një gjetje për të thënë edhe për këtë kureshtin, çdo një papagall në program, se na mjafton Ermali që nuk pushon nga mëngjesi deri në mbrëmje. Tani ja duhet edhe ti, domethënë simbolika për butën. Simbolika për butën janë shumë, por yes. Po butën e vërtet do ta ftosh? Reper jashtëzakonshëm. Nuk del. Po ta them që do ta kesh pak të vështirë. Por mund tjetë edhe buta, do të kemi edhe artistë të Kosovës, disa janë konfirmuar, ndoshta edhe në ato shere që është përndan, kapitali, këto njerëz që duan të bëjnë aludimet, por pa tjetër RTS-ja shtëpia e Tiranës edhe i Prishtinës, kështu që do të ketë artistë të Kosovës.